Zoti Qori, të varfrit varfërohen edhe më shumë, shtresa e mesme po shkon drejt varfërisë, të pasurit pasurohen edhe më shumë. Nuk ka mundësi qeveria për të rregulluar disi këta ekuilibra, apo është ju intereson kjo pjesa? E kujt është qeveria? Në emër të kujt qeverisë? A qeverisë në emër të popullit? A qeverisë në emër të shumicës popullit? Apo qeverisë në emër të atyre që e mbështesin ekonomikisht, mediatikisht e kështu me radhë? Qofse është qeveria të pagtëve, qofse është qeveria oligarkëve, qofse është qeveria më të pasurve, atëherë sigurisht do të qeverisë për ta dhe do të shqetësohet vetëm për fatin e tyre. Do të falë dhe evazionin fiskal, do të ulë taksat, do të shtojë taksat për gjithë tjerët, as bëhet fjalë ti hetoj pastaj e gjëra të kësaj natyre. Madje qeveria përmes koncesioneve, partneriteteve publike private e kështu me radhë i furnizon ata me para, pra nuk është se thjesht i lë që të shkelin ligjin e të bëjnë çfarë duan, por praktikisht qeveria merr paratë të gjithëve ne edhe furnizon serbatorët dhe këtyre më të pasurve. Duke po gjithë këtyre po qëndron po gjithë këtyre koncesioneve, bën një koncesion për shkak bën një rrugë kështu me radhë që mund mos i duhet as dreqit, të bëj kështu ose është kosa e cilës është jetë e fryr. Po gjithë kjo është një mënyrë, si thua, e transferimit paras nga shumica dërmuese e shoqërisë drejt oligarkëve apo thjesht më të pasurve. Shikoni,